aplauze la șef, la șef Șogun. Ate. Hai, hai. Okay. Am building shock de șoi de mâine. Pascal, nu-i fără ruși në skem. Sigur. Mă s-u shetoni, ja gjitha. Mosta, të kam bërë në të shkrimin. Për bëjën e një utimi imaginar. Sigla, sigla, e mbyllis. Taratatam, pa pa pa, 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 ok, hei, njaf, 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 njaf! Ua, po zjeni për prap! Ej, një që për është jeshi 100 lek ilja, ta falin ka tunar, ta falin! Hajde mi Moza, hajde mi Moza! Moza! Qa kena, Moza? Moza! Moza! Po si jemi Moza! Ermal dhe Juli jeni guida e Mozës. M'ka vjetro shkrimin! Manuskript! Gjenti, je një malësor me ide progresive. Më falje për erën e prasit që mbizotron këtë shpikë që më sonë. Po se ka angë që shumë i prasë, sotë. Moza, që kishe? Që kishe që shati, Moza? Më kanë vjetë manuskriptin të shkrimin. Që kanë vjetë? Manuskriptin. U që shatë? Manu shatë kanë vjetë? Manu, ka, ka marrë dy granata salsë. Ata ka vjedhe i burri atje. Ata ka vjedhe i malësori atje. Ta i mali atje. Apo duke të vjedhe si mali e këty. Se, a i, a i fuma ka vjedhe? A i ta ka vjedhe. Shqe që do bëjmë të shi? Do lidhemi, e ki pat filmin Cliffhanger. Po? Ti e Silvestre Stallone, bëj shaka, bëj shaka, bëj shaka, bëj shaka. Të shi do shkojmë t'ja marim se... O, jira! Kam pa unë në Rokin, apo s'kan... Ja, shi, Moza, Moza, shi të shi. Tereni është i thepisur. E qa? I thepisur. Ashtë. Jo, dhe neve të ashtë i të shkojmë t'ja marim atjeta i malë. O, Ermal, qo kjo më? Feka. Ah. Marim edhe çanta, se si djetë mund t'a zë nata rrugës. Kalo atje. Moza, mere çantën. Moza, çantë. Kyqe, ku i keni gjithë të çanta? Je okay? Je okay? Ja se të vesh pa kopinga. Okay, shiro, Moza, mbyllë dhe këtu, po mbyllë vetë është. Ma mbyllë pa. Ermal, hajde. Moza, hajde këtu. Hajde, Moza, dilë shumë. I loqe të vucët ja. Vesh anë pingat. Shifë si i ka vucët Moza. Ka dy këshu. Ka dhe dy këpucë veç. Këto janë sandale. Këto janë sandale. Sandalet? Hajde, Moza, ikim. Ermal! Kujtës! Në pri, në pri! Tu shok ka një kremin! Në pri! Ama, ku është kjo? Kap, Ermal! Ha? Që ka një kaktus! Një qarë? Kaktus! Nuk kemi ku për panjë ata shqipë, hajde! Hajde! E kujtës! Kujtës! Uaj, po ti që ke shumë i trash, mo! Qami? I trash të qoj, trash. Nuk kupton as gjë, Moza, nuk kupton as gjë! Kujdes! Po prit me... Oh! Oh! Yeah! O, gjuqi kuqe ka një huqo! Që një trash po që ke dhe i put! Na kujdes! Kujdes! Ka për mus! Moza, na ka të marrën kjo me! Nga qatë! Hajde këtu! Ska u brava! Ska po kjo së feme dhe s'ma ska rifaj! Mali këtu që ka shumë i but. Oh! Kujdes, Moza, kujdes. Ja krep mund të ka të... Ah! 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 Juli, kujdes! Duhet të ruaj që cinë! I sekund se po, një mojë dalë unë atje, prit! Po kalon një shqipojnë duket! O, jura, kjo qanta... Nuk është shqipojnë, është Julimi, o, Moza. Ma jep! Ah! Juli, i shepri! Koj, koj, koj! Ah! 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 Po mos nëse është gërmin aty, si vori aty. Kujdes, Moza! O, po vitre nga Tirana, he! Ti ku granata dorë? A ka në një që vjen nga zgjilla, si në lidhë mye. O,
Si e ke keq me këmbën ti? Qyqes, si koma si gomone. E kam 67. Oke, 67. Atere, kujdes. Ta me moza. E moza, si nuk të shkëra këmba. Moza, mi se dojnë. A ka ne i rëllë më të fështirë se kërë? O moza, pisë të fështirë. Oh! Oh, ti kishi të rrallë nga autostrada. Hajde t'pi vujt të kyk, të kyk gurimi këtu. Da Igur Kuf. O, janë ullë në të zezë. Igur Kuf, ja e si të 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 Ja kam gjetë, kufjet e ka të gjepi, ja sa po ja futën gjepet. Ma futën gjepet? Po. Hajde, ecët. Hajde. Orman, nga ti bi. Kalote mali tjetër. Nga mali. Kush mali? Aji. A, oke. Prit, prit moza. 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 Too much, I think. Moza, shive të shi. Mos predetoshu nga vitës duka lur. Po hev një gurë që ti të vësh këmbën. A shumë moza? Mashallah! Kujdes! Trujtë zonë! Hajde! Moza shpëtove! Êshtë ti mali! Tani! Mos! Rruga është poshtë një tunel! Qa, do kalojnë prape? Kalojnë me poshtë, s'ka problem! Ku, aty? Bjeri nga autostrada se ka bosa liberizha, e, na oqe truni! Do kalim për para, mo! Qa shka në sratë? Traj, janë begre të këtja! O, Jurno! Prit! Nuk mund të alqoj do të vetën këshu! Leshoje! Ja, se të majon pa! Prit! A shumë! A shumë! A shumë lartë! Po është janash! O, pas kam qenë pa kafër! Ha! Moza! Jo, aty! Ullu ti, Moza! Mërë aty, jo! Ullu, Moza! Ullu, Moza! Qyqja moza. Bravo, granat e sartës! O, mëse bërë e qikë se ke për shkunë. Ullu moza. Ullu koken moza. Ha, njërë aty. O, e maj që shkë halë, burë. Qara ke për? Bajtë përë. Se do dalin i ditë. Më zemë qanta, se ma refa i qantër. O, sa më zemë qanta. Duhet të varit, është moza. Bajtë të bërë. Se? O, qura. A që ala boni a i do shkrimi. Ja, bofsha. Ale, po ka manësojnë dhe me kalli e që këta. O, moza, do që ka njëri. Që një hamerin prej Anglije. Po të qapu të për me janë për. Po më të qaka që që shkjo, mo. Qapu të për me janë për. Qo, qo. A marë moza e sa marë i delzin, mos vdis. O, vdicë. Kujdes është humnerat. Pa bira në vega. Po të qepa ti. Po të qepa. E mbillin katunarët për ndimër. Po pas kemi arritëm fshat. Po, po arritëm fshat. Arritëm fshat. Po, një qik ujtë freskë. Qa ka një gjë bari. Kjeda ujtë gazum, figurife. Hajde një si shkita. Hyp ti e para. Sa bugura, sa të bugura këto bjeshkët. Ne pim nga ujtë burimit. Po kjo prasi vram qa bukë. Ujrat e zezat fshatit janë ata. Qa bukë të kjo prasi? Si shpituj, si shpituj. Foli, foli, se mërë. Mirë se gjeta. Mirë se erdhe. A, ke pa që manuskriptin tim? Kë? Manuskriptin tim. Kë? Dorë shkrimin. Dorë shkrimin, poezit e mija. Kopjen e vetë. Qatë, qatë? A, qatë, jo, së po bërë. O, së po bërë, që? Unë së po shifësha. Kë? Që ki atë, atë du? A, kë është libri Mozamitit. Burë nërë me e bo kongë me lautë s'paska. O gjugji blu, o hajde këtu, o... O që je gomarë, kjo është gjo që dijet. Se të gomarë në t'i gjeke, mo? Moza. Një gjo, po foli mimi, foli me mbërësi, se këshu du t'a e. Moza. Dashurojë. Se dashurojë? Po, po.
ka marrë një urdhër special? Ha. Me Ram Rena. Ku? Kena humnerën aty më shtëpi. A ti do më vë? Fjera ty më. Po pse? Ha. Do ma japësh dorëshkrimin apo? Jo. Ke kushte? Jo. S'ke as kushte? Zdo. Zdo. Jo. As dorëshkrimin as zdo. Jemi. E kam ble. Po ti e do të, ti e do moza, ti e do, ti duket nga sytë tu që shofin. Mas e prekë ti se. Ke prek fitilin dinamitit. Mas e prek po them. Po knej. Jo. Po. Jo. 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 O moza! Këndoj atë këngën tënde me akullore me çokoladë. Ta hipnotizoj? Po. Akullore. Çokoladë. O moza! Moza! Po gjithë. Një gjë, po si kur t'a bëj duhet me Rozana Radin, del më bukur. E di. Po di sytë balit po. E di se i ka me silikon. Një gjë. Po ti e duha të dhe kjo pun ka marrë fund. Po së mdojnë që ati bëj. Shëko, unë them që ju t'putheni dhe t'a mbyllim të. Mere dhe librin, ha? Do jetoj këtu mbajtësi, ishte Moza Meti.